Nuk është se unë, se po ta dija që robt i kish vdek vllai, nuk e kisha sharë, se nuk është mirë me shaj rob në ato momente. A kupton, se si na njerëz pa gjak. Pastaj kam qenë i pi, më dha, tani unë kur pi shaj Behien, vari karin. Tani bëj gabime kur pi e burr. Ke gabu, thot. Po kam gabu bisha tani, po kam qenë i pime dhe më ka shka pa dashje, edhe sa kam ditë. Tani ç'a të bëj, a të vras veten? Kam qenë i pime bish. Drun mall, drun birra. Unë kur jam i pim shaj veten time, jo ma. Edhe më shkujtën krejt Gjesti, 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 edhe thash, ik mërë qaq i rëp Gjestit, kaq thash. Po nuk e dija. Seriozisht, nuk është se po viktimizohem, apo se po më hatrapi me u viktimizu, se s'jam çunë që viktimizohem. O, u, a, më fal. Po tani gabim kena bo, më fal. Po se kam dit. Po, qa me bo tani? Me kërku falje, me bo si legen. O, bish, iku, bo qaj gabim, po se kam ditër. Kush më beson, më beson. Kush nuk më beson, nuk më beson. Edhe dini, keni bo meme, ju dini, kom mroni Gjestin, boni Gjestin. Unë se kam dit, kam thënë kaq, më shkujtën Gjesti, Gjesti, gjithë qati, thash ik mërë qash qirë rob Gjestit, kaq. Po që do të thotë kjo se thash unë ashtu? Edhe se, po, unë nuk e dija, se po ta dija nuk thoja ashtu. Me thënë të vërtetën, se këtu më shkujnë për ditë më, vdiq Meti Seni, vdiq Meti Seni. Ma se vdesi ditë Meti, e kupton, edhe them unë për Metin një batut, po që do të thotë kjo se unë e thash për Gjestin, se unë se përmena vllajën e vet hiq, gjyna ngushëllime familjes vet, më ka ardhë keq se djali i ri, më ka ardhë jashtëzakonisht shumë keq edhe se i ri edhe në moshën më të bukur të jetës, a kupton, normale që nuk është gjë e mirë, është. Po tani qa me bë, e disha, më vdek familja se kam ditë. Ja zek të qoftë, ja zek i qoftë krejtve, shi si bën. Po ju jeni tipa që, e kupton, unë nuk jam të u kërku falje për një arsye shumë, po them kam bo gabim, po se kam ditër, se kur e kam marrë vesh, më ka ardhë zor nga vetja, që pse i kam thënë, se unë s'kam thënë gjë, më kanë shkujt gjithë komentet, Gjesti, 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 sa kam hap live, kam thënë, qa Gjesti, i ke se ju qiva rëp, kaq, që problemi ka këtu, kur pse qa është qati im këtu? Ju që më thoni serb, mut, intrigant, edhe ti e qenë, mos ma dini me më pa hiq, qa karin doni këtu? Qa pidhin e motrës doni këtu? Dini jashtë si u qiva rëp në pidh, mos të kthehem në origjinë, ndryshe, mos të kaloj në tjetër kategori rëp. Kara muti, unë po i flas tamam, po them kam bo gabim, ishte thjesht pa dashje, nuk e disha, më shkrujtën emrin e atit, tash ik që qi ropt atit. Ku është problemi këtu? Qa është problemi? Nuk e disha, re. Qa do dalëm tani? Do them, ama më falni e bona, e iku, pa dashje, nuk doja me e bërë. Ishte pa dashje, po ju them, për kokë çunit. Më vdek familja, nuk, as nuk e menoja unë me e bo kështu gjonash, se s'jam ashtu lloj, nuk kam atë lloj shpirti, nuk jam atë lloj kategorie. Unë po ju them që isha i pim, super spat, isha pi një 5 dopje, isha pi dhe një 2-3 gram, edhe, e kupton, pash emrin aty, tu ma shkruj, tu më qa karin, u bezdisa, e thënë të vërtetën, i thash, ik qa qirëpt. Po unë nuk është se kam thënë një gjë që s'duhet thënë. Kam thënë vetëm kanë shkruajtur emrin, kam thënë ik mër qa qirëpt. Dhe s'kam ditë gjë. Tani ku është problemi këtu? Qa, kush thot turp e gjona, qa karin të vje këtu me marrë me m'pa pra, kur ke turp. Se pidhin e motrës vjen e më shef mu. Kaq. Po e të kërkoj, unë po them si rob. Kam po gabim. Kena kupton se se kam dit. Po vetëm kaq kam thënë. Qa që i rob, mos më shkruani emrin aty tu. Kaq e që, unë s'kam thënë një gjë. E ke ditë shumë mirë, po se kam ditë mërë të qifsha rob në pidhë, jo, se kam ditë. Se kam ditë të qifsha motrën, se po ta dije nuk jam ashtu lloj kategorie, si kisha sha Gjestin. Nuk e kam ditë më vdekshin rob. Tani qa me thënë se s'po më hakari shumë me dal me bo si prift as si hoxhë. Apo më leni rehat, më ka shka, kam qeni pim drun mall edhe kam thënë. Qa problemi keni? E më qani karin shumë. Isha drun mall alla, kisha pi, isha spat në mall, në alkool, ma shkrujtën emrin e atit, s'disha gjë, i thash ik se po të qirëm. Edhe ku, qa thash unë, qa u bë këtu, thash, e, se na qatë karin se po ja qirëm. Unë nuk thash në i gjë të madhe. Kaq, na bë tragjike ju, na qatë karin, se ku qa bona. Isha i pimër, isha dru, unë kur pi, shaj veten time, shaj plakën time. Nuk e disha, po ju them fal, ngushëllime familjes vet, nuk e dija. Po ma shkrujtën emrin sa hapa live-in, unë spat në mall, ata më shkrushin emrin. Thash qa ka ndodh alla. A kupton dhe thash ik se po ja qiro. Kaq, e bo tragjike, sikur ça thash, doni me mu kap prej kari, me më nxjerr keq, sikur ça bona, jo, më rruni kari, s'kam dalë ndonjëherë unë këtu as për hoxhë, as për prift. Po ikni ani. Unë jam rrot kari nga trut. Pi 2-3 viza, 4 birra, nuk di ça them më, është. Tani ça me bë, ça me thënë unë. Kështu tipi jam atë. Kush do të më pëlqejë, kush do të më pëlqejë. Unë pi 3-4 birra, ja fut 2 viza, ku di unë se ça ja valoj këtu. E shof nesër ça kam thënë. S'e di. Qenë, gabim bona tani, po që nuk e disha. Unë e kena shajt dhe herë tjera, se kena shajt atë ditë. Kena shajt dhe herë tjera, kena pas mos pëlqim për të. Zagar. Po 10 veta mor jeni që thoni zagar, unë po ju them o bisha tani, ja. Ça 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 gjuhë me fol mo. Pis, po piser jam, se nuk e di unë veten që jam pis, unë pis jam. Se ça dukem një burrë i mirë ty e rrot kari? Që më thu je, bu, je pis, unë pis jam. Pis. Se dukem një burrë i mirë ty rrot. Do t'ja fus dhe një dy birra dhe të flasim, diskutojmë prapë. Thash dhe herë, i kërkoj falje bishe, ngushëllime familjes vet, unë s'e kam ditë, pasha kokën e djalit nuk e kam ditë. Kam qenë i pim, kam qenë spat mall, ma kanë shkrujt emrin për këtë arsye, po ç'punë kam unë me Unë nuk jam unë ajo lloj kategorie kur i ndodh tjetrit i fatkeqësi ta shaj. Ju më njihni mirë, kam 7 vjet këtu. Jo, jo atë po askand. Gjynah, bur, nuk bëhen qato gjana, bur, duhet të jesh shumë njeri i flliqtë, bur. A kupton, duhet të jesh shumë i rrencët. A qa je ti, thot njani, a qa jam unë, a, e di qa jam. Tani kaq kisha, bishe, nuk jam të u marrë më me këtë temë, edhe i herë, po ju them nuk e disha, kërkoj falje, kam qenë ndrun mall, i pim, ma kanë shkrujt emrin e burrit tuj, kam thënë ik mërë se më çat karin që qera këtit. Kaq, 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 po më çani karin, sikur qa bëna. Qa bëna? Më shkrujtë një emër, thash më çat karin, ikni se po ju qirë, rap më pjell. Kaq, burr. Kaq, kaq. Isha tap, se të isha me trutë mija, se kisha bënë atë, atë fjalë. Bona gabim, më fal. Tani ça me thënë më, rëp, ta me vra vetën, ça karin me ba. Nuk kena shumë, bu, se si na ne çuna që shajmë njerëz në vakira e kështu, bu, si na, si e qi motrën. Po qef se kam atë tipin, rëp, me thënë të vërtetën, nuk më pëlqen. Po drejt me e shajt nuk kam. Kush karin jam unë me e shajt. A kupton? Po tani ça me bë që e shamë, bishë. Iku, bërë. Kishim pi, sham. Ne kur pi më bërë mos i qirë, ne jena tipa, bërë. Mut, thot njani, edhe qesh. Po thuje gjithë ditën mut e kake, po ma kari shumë, mos e qa thoj ti. Unë tani, unë timen e bane, bish. Sha me bë. Kisha pi, Allah, isha drun mall, ishte mall i keq, i kishin përzi keq. Sha me bërë. Sha dreqin me bë. Isha spatë më një qipë shërëm, se kur isha unë me trutë mija të dhe hajtë më, ju, me thënë mute e këshu. Ashu po, qashtu i kisha dhënë drejt, në në motë, të kisha qenë esë, të kisha gabu. Tani unë drun mall, s'di sa alkohol, kisha pi 5 dopjo alkohol, të pi viza, të pi mall pill motre, s'di si qa thosha, ju rri kapeni me mu. A, ti isha esëll, po. Rëp shbije. Po ti isha esëll, s'kisha qa me ju thonë, se vari karin isha me trutë mija, gabove. Prap ka justifikime, po isha me nerva, e, sa justifikim, për herë është justifikim. Gjithmonë dela justifikimi. Kërkoj falje jo për frikë çështu ose për komente që të më shajnë njerëzit, se nuk është se po e rruj karin shumë, se kur ma kanë sha fëmijën mu nuk ka dal njoni këtu me ma mrojt mu fëmijën. Dakord? Që viktimizoni ju dhe boni sikur e doni Gjestin. Ngjoni këtu. Kur ma kanë shajt fëmijën mu që ma kanë thënë do ta djeg Denaron me benzin, nuk ka dal asnjoni, asnjoni nga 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 në Europë këtu me mbrojt mu fëmijën. Biles edhe kur kanë edhe kur e kanë sha, kanë qenë live duke qesh për fëmijën tim. Edhe nuk ka dalë në një këtu. Kupton? Edhe unë prapë po them, i kërkoj falje sepse jam gabim edhe kam ish, ishte gabim i pa i pakuptueshëm. Unë unë kisha pi valla, më qenë drun mall, drun alkool, më shkrushin emrin e Gjestit, thash ik qashqero Gjestit. Kaq, edhe për kaq gjë u bën nami, sikur ça thash. Unë për herë e kam sharë atë. Unë nuk është se e shava atë ditë. Kështu që ikni dhe mos më rruni karin. Free Gazi. Edhe Gazi ka dalë bishe, se Gazi s'ka lidhje fare me këtë gjë. Do shikosh lajmet nesër se si është e vërteta. Ma more vesh. Po mediat janë edhe ai Sali Berisha del e flet e shpike bën se është inatçir, harroi Sala se sa veta sa dame ju ka bërë shqiptarëve. Po do merrem me ty kur dali çështja që të kapet burri huj e ke për ta pati. Se ça do them unë për ty? S'ki merak. Do t'i nxjerr të gjitha gjanat që ke bërë. Se nuk shpikni dot ju për njerëzit e mi. Po nesër nuk jam tu marrë me këtë tema, se s'kam qef me marrë me këtë tema. Po janë shpiksa, mediat, shpikin, gënjejnë, mashtrojnë, janë njerëz, pu, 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 këto fusin, ore, ju që keni asmëri ere, ore, ju që jeni me hasëma, me gjona, ore, ju që keni probleme, me rëp shpije, mediat janë shumë të këqija, o çuna, do ju marrin qafë, me rëp shpije ju marrin qafë, tu shpike, tu thënë lloj lloj gjonash, o kisha lashi çakalla. O qeni, jerë se, ej, ngjoni këtu o bisha, se nuk du as me sha, as me u bo djalë negativ, as me u bo djalë i keq, as me bo të fortin, se s'jam askushi me qenë as i fort. Vesh ngjoni këtu. Më leni në hallet mia, mos më shkruni as qen, as pitbull, as pidhin e somës, se nuk du me sha, po jau japi ashu. Apo më leni në hallet mia, daku. Apo më leni në hallet mia se s'jam tu i ra kërkujt në qafë valla. Kërkujt në jetën time s'i kam ra në qafë. As nuk i bi. A kupton? Kërkujt. Edhe për atë ditë ju thash, a kupton, që isha i pim valla, isha super spat, edhe super dru, edhe super mall të keq, edhe super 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 gjona, edhe po më shkrushin komentet i orë, po më çanin karin, Gjesti, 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 Gjesti. Edhe thash, ik mër burrë qa shi rob Gjestit. Nuk kam shajt njeri unë për se as e kam ditë që as ka vaki, as as i gjë, se ju qa nuk shkruni në për live. Këtu, hyn këtu sa rren, thot. Po për qa arsye ka me rrejt? Për qa arsye ka me rrejt? Ma thuj një arsye që do rrej. Unë po të zej bem, vdek familja se kam dit. Nuk e kam dit. Në botë që ati ti ka ndodhë kjo gjë. Se ju qa nuk shkruni në për live, o bish. A kupton, nuk e di. Edhe thash, në qoftë se i ka ndodhë atit, unë un kam qenë live, njerëzit kam qenë të më pa. Në qoftë se i ka ndodhë kjo fatkeqësi, gjyna kam thënë. A kupton se. Edhe i qenë me ngordh vjen keq. Dakord? Nuk jena njerëz ne pa shpirt. Edhe kam thënë, nëse ka ndodhë kjo gjë kështu po, a kupton ku nga ku më shkush Gjestin tash po ikësh çaq qiro Gjesti. Kaq, po jo se me e thënë unë me nej tendencë. Pse keni bë ju? Kaq tragjike, sikur ça u ka, e ka shajt Kozaku. Ku kam shajt unë? Ç'i kam shajt unë? Ju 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 shplafshin trut. Ç'mon kam me sha unë? Pastaj Gjeks, Gjesti, se po shani ju tani një të Shqipërisë tu, them të vërtetën, me thënë të vërtetën, robt e motra, nuk është se më rruhet shumë kari. Më vdekshin rob. Më më hamur kari se shajtët ju një këtu. Akoma nuk ja keni qirë rob në pjell. Me një qirë robt. Nuk është se më ha kari shumë, me thënë të vërtetën rob. Me qenë realist. Më rruhet kari, mund që bëj mileti. Mileti marrin milionat, unë të qi kari. Po që të thënë? Po jo se jena çuna pjella sëma se na budallej. Nuk ma kari hiç. Se po se i qitë rob njerit tu, a i qitë rob njerit atje, as si po më rruhet kari më rregull, më fare. A jam rregull unë me veten time? Je grek, thot njoni, po po më ha kari, mos e më the ti grek, a më the tajlandeza, a më the kështu, po kujt me ha kari? Grek, po mirë me grek jam. E ke bezditi? Unë nuk po bëj as viktimën, as çunin e mirë, as me thënë që jam ëngjëll, as po them unë jam njeriu Zotit, as që jam unë njeri që u, unë jam njeriu më i mirë në botë, o dak, unë jam kokra rrugaçit, unë jam kokra dallaveres, unë jam kokra, si me thënë, çuni prap, çun qështu rrugaç, au, iu, e them në i fjalë, më kap oforia, gaboj, pi në i alkool, në i gjë, Qështu më por, kështu tipi jam unë ky kozak, unë s'kam thënë njëherë që jam prift. A ju kam thënë, o Fabio, o Dushku, o Bablok. A ju kam thënë njëherë unë që unë jam prift? A jam hoxh? A jam kështu? Unë s'kam thënë njëherë, as jam hoxh, as jam prift, as unë jam i copë kështu, hy në internet, pi një tre gota, filloj të bo si gangster, shaj në njonin, A kupton, a, u iu, shkaq. Nuk jam unë bishe Elvis Naçi, që shpëtoj njerëz. O të të, respekte. Ka që bishe, edhe për atje, nuk du të atë vikë, as, as, as e po më shani ju 2-3 ditë me komente dhe po rruj karin unë, se nuk e rruj karin fare se më shat. Unë po ju them të vërtetën. Çuna, kam qenë super i pim, i drogum, i bom, në lloj ekstreme, në mënyrë ekstreme, i drogum, i pim, shumë keq, dhe më kanë shkrujt krejt komentet Gjesti, Gjesti, unë se kam ditë. Edhe kam thënë, ik mërë qa qera Gjesti. Për kaq fjalë po më çani karin ju mos ku ça thash. Po më thash ashtu se ashtu e menova, i pim. Ku o problemi këtu? Po, po kur ma kanë shajt mu fëmin, që më thoshin do të djegim fëmin, pse rrishit ju qeshit tu? Ku ishit ju? Pse se su çu tjerë për fëmin tim? Hm? Që ma kanë sha. Me thënë gjynafe, pse e shani, pse e bëni, sikur një fjalë. Pse? Apo s'keni, je vëka, ik se ta qiva motrën, mos t'ju shaj dhe juve që më shkujtë të shu, mos t'ju shaj me ropt krejtve, po të keni në i gjë në allia s'më keni t'ju qi rasën tjetër. A do të flas në tjera lloj mënyrash, po të flas i rob, po flas me edukat, po flas i çuni mirë, po flas i kështu. Do të flas në tjetër term, do të qiva motrën hajde në allias. A si me fol? Unë po flas i çuni mirë, ti që bën atë koment, jo të këshim. Po flas tamam në mënyrë njerëzore, po them që si është e vërteta. Pastaj, po do, po ke në një atër mbetje, hajde ti qi e rop në pjellë dhe tregoj unë nga afër, të them dhe nga afër. Po nuk të pëlqen, hajde ta them nga afër, ta ngjosh. Them që atë shifsha e rop në pjellë, i kërë karë se s'na njeftë, ik se jena psikopata, o shok, ik na lenë hallet tona, ik se do ngecim ne në për vende tjera, po ik, çdo ti, karë, ik se kam tre për të ngecë, qifsha motrën, nuk du të bëj katër as pesë, jam mirë atje. Më dalin e më të projnë tre, po ik se ti shi rëpt edhe ty bë me më le rahat. E në kështu është puna Daku, jam të thënë falë se, a kupton, normal që nijem fajtor pak me veten se nuk jam ai lloj djali, nuk jam ai lloj kategorie me bo qështu muhabetesh. Po kam qenë i pima çuna tani, kush do me më fal, e kush do me më kuptu, më kuptoj. Pastaj kush nuk do me më kuptu, edhe me më qa karin, me më bo si pjellësome, pastaj rëp mu më pjellë, ku t'i kenë. Kështu. Tani do të folim në mënyrë paqësore, thena kena bo gabim në mënyrë me tru, jena ashtu pastaj. Kush më shan, vazhdojnë që më shan mu këtu familjen me komente, edhe tu bo si pjella same, a kupton? Turp. Po po më po turp është vllai, po nuk e kam ditë edhe kam qenë i pi më bishe, kam qenë drun mall. Edhe e kam sha njonin nga rëp, pa ditë gjë. Qa kam bo bish, i qifsha rëp në pjellë. Qa kam bo? Piqof sa bateri kam. Qa kam bore? Qa kam bore se i qitë rëp? Qa kam bore se i qitë motrën? Qa bonare? Ju qi, mos pi dhe i birë edhe të shoh verbët. Po më leni rahat në hallet mia, se di si jam me halle o daku, nuk di kujt ja qirë rëp të parit. Aq që ashtu jam, po ikni më leni rahat se jena në depresion o daku. Me rëp shpije jena, kujt ja qimë rëp në njoni, të ajmë të gjallë, po ik, ik na len hallet tona, shok. Ik se nuk kena dalë tu as me bo, po ju thena si rëp, kena bo gabim, kena qenë tap, A kupton, ishte thjesht gabim i këtimi të qifsha rëp në pjellë ty. Lavire femër, kare, do në i follow se ti shiva motrën ty, dashnorit, e që atë kesh, se s'du më bo negativ më, bur. Du me net pozitiv. Ju thash o njerëz, kush më kupton edhe i herë dhe nuk e zgjas më këtë muhabet. Nuk kam ditë gjë, ma kanë shkrujt emrin e atij Gjesti, Gjesti, kam thënë ik më burr qa qi rëpt atit. Kaq. I kërkoj ndjesë familjes Gjestit, ngushëllime. Jeta i ka këto gjona. Që të them? Tani kaq jena në rregull. Edhe në njoni që është prek nga njerëzit, s'ka nevojë për me u prekër. Se unë nuk kam ofendu asnjë, kam thënë vetëm për Gjestin që që i rëp një fjalë, kaq. Edhe u bën nami. Kozaku, ju kapuni me tjerët që kanë sharë ekstremisht, kush ka sharë, kapuni me ta, po ç'pun keni me mu? Unë vetëm kaq thash. Krejt janë prek. Pa je prek ti, për qa u preke ti, i shifsha, të prekëm vlajnë ty, e se na qave që ke prek ti, po ti s'po prekësh për nonën, për babën, no karë, do prekësh për atë, po ik mos më rruj karin, më plasi kari mu se je prek ti. Unë po të fal tamam, mi e ke prek ti. Më plasi kari se u preke. Iko kar preku për robt e tu, o psikopat. Iko kar muti. Ike mas më qa karin. Unë po të fal tamam ti më bo mu me komente sikur je në i pjesësomet. Rrot kari. Ne po të thena tamam si rob. Di të flasim dhe në mënyrë tjetër. Se s'kena thënë gjë, doni me ma lon do biçin deri jo, ju qifsha rop në pjell. Ça doni me më lon mu do biçin e ju qifsha rop juve dhe do biçit. Motër qima. Për ça? Ku të ku te mua gjithë me lon do biçin ju e ju qifsha rop. Të më thënë mu ke sha, ke bo, ku kam sharë, ju qifsha motrat. Kush kam sha, ti me, me nivel ti qiva grum pjell. Ade ma thyn allias, ade në allias ta qi motrën pjell jerë. Aden Allias, o, qa e ke emrin ti motër shim, se pas ke dhe emrin, Aden Allias ti shirë rëp në pjellë. Kar, i ikse si kena ra kujt në qapa, si kena thënë kujt gjë, ikse të shiva motrën dhe ngrejta byth për pjeta, shiva motrën. Ik, o kar, ikse nuk dum, as veten, as veten time nuk e dum në këtë moment, o, psikopat, o ikse të shiva rëp. Ik, motër shim komentus legen. Se si e burrë ti e vari kars. Kar muti. Ne po flasim si rob, hajde në Kosovë. Po pse, çka kam bërë në Kosovë? Të vijë në Kosovë. Çka kam bërë në Kosovë? Çka kam thënë unë? Se ka se kam thënë që i rob Gjestit, nuk më pëlqen Gjesti. Pse ere, sa veta thonë për mua që i rob Kozaku tani ere. O kara, s'më pëlqen. Po se kam ditë që i ka ndodhur kjo fatkeqësi, se se kisha thënë kurrë. Kupton? Që se kisha thënë kurrë. Po nuk e kam ditë edhe e kam thënë, pa dash. Kaq, kërkova falje për gabimin, sepse është gabim koti, nuk është një gabim, themi, nuk e disha, më shkrujtën emrin atij, thash qa qera, dhe ça u bë këtu? Dhe pse më kapni vetëm mu ju prej, prej kari, e kanë sha edhe tjerë, 20 veta, 30 veta tjerë, pse vetëm mu? Unë po them, turp, thët. Ikni ere, ikni, ikni mos të kalojmë në tjetër tjetër mision, po ikni tani se nuk du të bëhem se nuk kam shumë trun, nuk mbaj shumë nga trunin, unë duroj sa duroj, pastaj them të fundit. Ti do my, thot. Allah, apo më le rehat, apo më leni rehat, Allah, aju, aju, aju thash që kam bo gabim, Allah. Tani ça me thënë, ma? Tani kur thot tjetri kam bo gabim o vlla kam qenë i pim, më edhe kam thënë kam pa emrin atit kam thënë qa qiro. Kaq. Ça kam bo? Ça kam bërë? O rrotakari, ça kam bërë? Se i qitë rob, se s'kam sha njeri unë. Kërko falje. Po thash pra më fal, ça do të them? Qi më bythe, kar muti. Fal pra, ça të them? Pa dashje ishte, isha i pim, thash qa qi rob Gjestit. Kaq. Ça thash? Se i qitë motrën. Sikur ça thash? Ça thash, ere? Më shkrujtën Gjesti, Gjesti, tash i kërë qa qi rob Gjestit. E ku është problemi këtu? Ça thash unë, se se thash qa qi rob të atit. Por qa qi rob, se s'më pëlqen si person. Dhe nuk e dija që ça i ka ndodh atit. A kupton? Çku, ça thash, se i qitë motrën. Erë, s'na qatë karin. Erë se i qitë rob mua betit dhe bu. Ne të folë si rob, por qia rob në pjellë, ju s'merrni vesh. Po je, më bu se s'kam thënë asi gjë, më vdek familja, veç kam thënë qashtu, më bu se s'jam unë ajo lloj kategorie, o burr, me thënë qashtu, o bla. Po qa thu, më burr, nuk shaj hasmin tim, me qenë hasmi im, me rob shpije, nuk e shaj kurrë. Po qa thu, më burr? Po që janë këta ko? Ma i mirë. O vlla, a kam një moderator? A po me hiqni këta zagara, ma dha? A po me hiqni, qenë? Po për qa më dha qenë, dha? Qa kam bë, më ju qift qenë i rëp? Më bëjt. Ore, hiqni këta vari karsar. Ja më le të rrinë vari garin që aty shtojnë lokalin qyqira, po kanë marrë kafe të shtrydhme, qyqi më odrë në pjellë. Marrin një ujë pa gaz më vanë, ku i dihet. E të rrinë që aty me kafe të shtrydhme, se, te, se te trotuari janë, nuk janë lokal. Le të rrinë aty, se kujt po i ha kari, më më rrotë kari, mu që më thënë qena. Rrinë që aty te trotuari, kara. Qjara në pjellë. Hajde në pej, hajde në allias ti, hajde në allias ti. Am, am kërkon, hajde, hajde, hajde në allias. Hajde. Hajde se të sistemoj unë kënerë. Sha me bëj anë me në cep që s'njojmë njerëz, po këteje. Hajde, hajde, afro njerë. Afro njerë mat, mat forcat. Afro. Edhe kujt i rre menja në njonit ja qi grun pidhe, motrën pidhe, e ropte e fise. Kujt a rre menja në njonit vit në provoj. Po s'ja qiva motrën, në pidh. Qa me tani që kam leke gjona, e, qa të bëj kur isha morracak? E s'kisha morra në kokë. Po tani që kam morra, ja u tregoj unë mirë që qa ju bëj. Qa të bëj kur s'kisha brek në byth, qa t'ju bëj, atë ju rruja karin. Po tani që kam dy leke, qa të karin mundi, më boni mu, sikur qa kam bo unë, i qitë rëp në pidh. Për i gjë që bona unë i herë i pim, piva unë i herë, bona i herë i gabim, që pa e ditë rëp, vetëm qa gabim, ose thash i qa që i rëp të atit kaj, se s'thash në i gjë. Rëp të shpis kështu thash, qa që i rëp. Po nuk ishte momenti përshtatshëm që unë e thash atë gjë, se unë ja kam thënë për herë, se s'më pëlqen, e kam thënë për herë qa që i rëp, se s'më pëlqen, vëlla. Edhe kaq, me që ma shkujtën emrin e thash, ja, ja u shpjegova 100 herë. Ore ti që thua hajde në Kosovë, ore në Kosovë vi unë se nuk përfaqëson as Kosovën as asnjë, se unë ja u shpjegoj njerëzve. Edhe unë i them edhe se nuk jam ai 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 lloj çuni unë që bëj këto vetë rob kur i ka nolli fatkeqësi. Do të jesh shumë njeriu keq. Do të jesh i i i, i lig në shpirt. Unë nuk e kam bë. Pasha kokën e çunit nuk e kam bë. Kam qenë i pim dhe më kanë shkujt emrin dhe kam thënë qaq i robt. Kaq, asgjë tjetër më. Edhe më më hani karin, më mos ma komentoni mos se do t'ju shaj nga robt juve që do më komentoni. Se ja u shpjegova, e morët. Vdeksh o kozak. Or nuk ma kari, po nuk, nuk, nuk vdes pa ja shi robt dhe një tre vetave. Kari, unë nuk, nuk ka pidh motra arkivol që më fut mua atje pa shkuar unë atje ku dua unë, o kar. Ku, ku ka pidh motra që më varros më, unë ja qi motra në pidh. Unë do ju dal nga varri, do t'ju qi motrat. Ah, a ti pastrojnë këta. Po pa, pastroj, do t'i kishe pastru më burr. Do, do t'i kishe pastru me korë. Sa shumë gango jetë. Nuk ka lidhje për gango, vlla, ne na rob të urtë çojmë mallet tona, vlla, nuk çaj gango. A kupton, po gabim kena bë, po kam qenë i pimo, por. A kupton, dhe mu ma kanë sha fëmijën, vlla, ma kanë sha gruan shtatzan, muj Ramazan, nuk ka dal njoni, më i qifsha rob që më bëjnë mu këta për audiencë si patriota. O qia motrën pidh ku më bëni si patriota, po pse s'ka dal njoni më ja qifsha rob në pidh kur ma kanë shajt gruan shtatzan muj Ramazan. Pse s'ka dal njoni më ju mos t'ju shaj me rob krejtve tani. Njoni. Njoni. Me dal. A? Apo kozaku ky varri karin. O ju qifsha rob kush thot për mu varri karin se unë ja u qi rracën në pidh. Kush menon për mu që unë jam varri karin, unë ja u qi grat në pidh. Ju qi dhe motrat. Dhe nuk edhe them ju qi motrat në pidh. Motërqima ju shkërdhej rob në pidh. Se edhe me më vra, ju shkërdhefsha rob në pidh do t'ju qien rob. Edhe, edhe i vdekëm do t'ju qi motrat unë. Ju shkërdhefsha rob. Unë lej letra ju qifsha rob. Ju qifsha motrat, nuk ka pidh motre. Çdo vit nga i kalama do bëj. Çdo vit, çdo vit. 2024, 2025, 2026, 2027, do t'ju qi motrën deri në 2032-shin. Deri në 2032-shin. Për vit kalamaj. Për vit, për vit, për vit, për vit. Nuk nalem. Vetëm çuna, vetëm çuna. Kujt ju bë vonë, thot. Or, mirë, ma, do shifni, ma, pa 20 vjetëve bashkë, bish. Nuk ka problem, tani fitoni. Tani fitoni, po do t'ju qi motrat kur të plakem. Nga pleqëria do t'ju qi motrën gjithëve. Kur të plakem, do t'ju qi motrat, mos harroni, këtë mos e harroni kurrë. Kurrë, mos e harroni. Që kur të plakem do t'ju qi rob. Tani nuk kam ça ju bëj. Tani rrini, qini motrën, pa brek rrini. Ferr, ferr në kom si ju hy. Ferr në kom, garant ju dal. Ferr në kom. Kërkoj falje Xhesit, i thash o bishë, më fal, ça me thënë më? Po ke ardhi i riti, i thash më fal, kam bo gabim. Jo për frikë as për asgjë, po nuk është në nivelin tim dhe në ka të bëj këto gjëna. Ku është ai? O çuna, ma thirrni pak. Do marr njonin tani burrë shumë të fuqishëm nëpër burgje, është dënu burgim përjetshëm, 990 vjet burg e kanë dënu. O çuna, shifeni pak, është njoni në burg, është dënu 990 vjetër. Do e pys pak, do i bëj ca pyetje. Se s'kam bateri. Edhe kështu e çuna. Ju kërkova falje juve ndjekësve të mi të Kosovës që jeni prek, ju kërkoj falje 1 milion herë. Më falni çuna, kam qenë i pim, drun mall, ju e dini ça tipi jam unë se më njihni, por unë pi 2-3 viza varikarin në shaj veten time. A kupton? Ju kërkoj falje, kam bo gabim, nuk e kam dit, thjesht më shkujtën Gjesti, Gjesti, thash qash qi rob Gjesti. Kaq. Nuk është se unë shava u, a kupton një gjë tjetër mbrapa dhe thoni u bu bu ket, ashtu do jepsha drejt. Po thash vetëm kaq. Më shkujtën Gjesti, Gjesti, thash qash qi rob Gjesti, edhe me u mbyll. Jo në një gjë, wow, kaq është burr. I qipsha rob, dru ishim. Dru, tjetri ka vra tjetrin dru. Edhe ja kanë lanë pjesë. Edhe kur je, edhe kur vret në njonin, me qenë tap në alkool, në në motrë nga 25, merr 10. E ka se, se ke qenë i pim. A kupton nuk e ke vran tani un po ju them, e bona gabimi, më fal. Gabimi ishte, pa dashje, ju kërkoj 1 milion herë falje, se është gabim, është gabim, po se kam ditë. Më fal në burr tani, mos i qini rob se nuk shava. Papën i qifsha motrën pill. Avash, prit pak, për herë kena sha, më shkujtën komente emrin ati, edhe shava. Kaq, nuk bënë në një gjë, më thënë, më shkujtën emrin e burrit tuaj, edhe shava thash qa që i rob këtit. Po nuk shtova në një gjë mrapa, as nuk zgjata në një gjë. Kaq. Tani do më leni rehat, më fal ju thash, kënja ne, isha drun madh, e shava, kaq. Tani mos më rruni më karin, si shumë. Ku është ai Avdyli, vlla? O çunë poshtër që isha tapër, që më shkau i fjalër i qifsha rëp. Me më hull poshtë, 7 vite këtu me mi hull poshtë, ju ik, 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 ik. Për i fjalë gojë i qifsha rëp që isha drun mall. Unë për ju pi, ju më thoni pi, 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 pi. Pi, unë e shaj në njonin e pasaj as mirë që thoni të paktën me thënë vari karin, të kena falë, po kështu vazhdoni, të kena falë. Komentoni kret të kena falë. Mi ishta që e shajnë. Ke gabu, pa thash pra më fali isha tap në mallë burr. Allah, ishte malli keq, që kishin përzi keq më rëp shtëpisë, di çka karin i kishin bë. Të kena fal, bravo, të kena fal, ja angsha zemra. E, si më fali në motrë. Po më fali në mushta, se e din që unë e bëj pa vedije, burr. Rëp të shtëpisë isha drun mallë dagu. Në motrë kishin përzi keq atë mallë, si çka karin i kishin ullë mërën. Se më duha më që ja rëp të... A ka hy kjo më dha? Avdyl... Si ka mundësi që s'ka hy ky më dha? është njoni në burg, o burg, du me e pyt pak, o burg. Për inshallah e gjej shpejt se s'kam karikus më dha. Fut në një tjetër, jo, jo, të kena falje, ja angsha zemët, ma bëni Allah dhe çuna, më vdekshin në rëp. Ju kërkoj falje edhe ju, edhe në një qytetar të Kosovës, rëp që është prek. Në gjoni ashtu, kam qenë spat madhër i qifsha motra, mu më falet. Se unë kam qenë seriozisht i pim. A kupton? Të kisha qenë e sot, po. Nëse gaboj e sot, edhe ma falni jeni njerëz të poshtë. Në në motra drun malli qifsha rëp, paranoja, s'di qa karin, tu pi alkool, po, pes do pi alkool. Malli përzim keq, e qia motrën pi dhe shumë gjona. A kupton? Qa ke thënë? Po kaq që më shkujtën aty Gjesti, Gjesti, tash qa qi rëp Gjesti. Po kaq që kam thënë i qifsha rëp. S'kam thënë në një gjë, me thënë, kaq që burr, ma kaq që burr. Po tani nuk është se kam bo mirë, rëp të shtëpisë nuk kam bo mirë, kam bo gabim. Po të thash pra tani, unë kur pi o vllai nuk jam kar nga trutë daku, nuk di ça bëje, por tani mos i qini rëp, se s'kam qenë, nëse unë e bëj një gabim me trutë mi, rëp të motra mos ma falni kurrë. Po tani unë kur kam pi gjithë atë mall, kam pi tan atë alkool, edhe tani më komentojnë njerëzit, më provokojnë këtu, ç'a do them unë? Po? Tu ke gabim, po e bona vllai tani, më fal thash. Ju them 1 milion herë më fal. Tani ç'a të bëj marr? Kur burri thot më fal, s'ka më lezetër. O çuna, po si ka mundësi s'po e gjej dot këtë më dha? Hmm? Por do më fike telefoni më më rëp shpia, 15% ka, por ja qifsha rëp, s'kam i kariku s'tu të kjo shpia. Me i këtë shpia tjetë. O çuna, a ka hymë, dhe të kena falë. Faleminderit të çuna, kush do që më thot kena falë. Na i boni Allah dhe burri thashë, bur pa dashë, isha i pimë, bur. Se rëp të motra se kisha përmend, kursi po nga që ma shkujtën më emrin ati, tash se ma shkujtën, tash që që rëp ti. Kaq, tash se tallen në burr. Ku e dia unë në burr qa ka ndodh, as qa është bo, as. Pas jena ashtu lloj kategorie më burr. Ndra tempo, por, po.